Profesor, prej 15 vitesh, pacientët që vuajnë nga dëmtimet e retinës së syrit trajtohen me injeksione intravitreale. A mund të shpjegoni diçka më në detaje në lidhje me këtë lloj trajtimi? So about 15 years ago, a new therapy modality was introduced and this was the injection. Që prej 15 vitesh për sëmundjet e retinës janë përdorur injeksionet intravitreale, që konsistojnë në injektimin brenda në sy të disa substancave të quajtura anti-VEGF-e. Before this period, so when I was trained in the early 90s, Kjo terapi ka qenë revolucionare për kohën, sidomos për trajtimin e degenerimit makular. Përpara saj, ne nuk kishim shumë shpresë për trajtimin e sëmundjeve të retinës. How fast they might lose their vision could give some help with visual aids. Ne i diagnostikonim pacientët, i këshillonim ata, por nuk mundeshim as të ndalonim dhe as të trajtonim patologjinë e tyre. With the introduction of this so-called intravitreal injections, it changed dramatically. Now we can help a lot of patients. Injeksionet brenda në sy ndryshuan situatën, sidomos për retinopatin diabetike dhe mbylljet e venave në sy. Like diabetic retinopathy, or diseases related to occlusions of the veins in the retina. And we can preserve vision with this therapy. Some patients really have improvement in their vision under the therapy. Por duhet thënë se nga ana tjetër këto injeksione nuk janë zgjidhja përfundimtare e problemit të tyre. The patient should be informed that it is a repeated therapy. That means some patients need just. Dhe për më tepër që pacientët duhet të informohen se injeksionet duhen ripërsëritur të paktën 3 herë në një hapësirë 4 javore. But other patients we treat more or less now more than 10 years and they might have 50 plus. Ripërsëritja e këtyre injeksioneve është pak e vështirë për pacientët dhe ndikon në cilësinë e jetës së tyre. Heavy load for the patient, for their quality of life, for their psychos, and also for the healthcare system, it's a heavy load. Por nga ana tjetër, ne ndihemi të lumtur që këtyre pacientëve mund t'ju ofrojmë këtë terapi dhe stabilizim qoftë dhe të përkohshëm të sëmundjes së tyre. Doktor, në cilat sëmundje të dëmtimit të retinës së syrit rekomandohet trajtimi parsplana vitrektomia? If intravitreal injections or laser therapy come to their end and are not helpful anymore, then surgical intervention is indicated. And for almost 50 years now, there is a surgical. Nëse injeksionet intravitreale dhe terapia me lazer nuk mund ta ndihmojnë më pacientin me probleme të retinës, atëherë ka indikacion ndërhyrja kirurgjikale. Që prej 50 vitesh përdoret kirurgjia e quajtur parsplana vitrektomi. Me anë të kësaj ndërhyrje, ne futemi në pjesën qendrore të syrit pa e dëmtuar strukturën brenda në sy. Kjo teknikë është një zgjidhje optimale. And vitrectomy means actually that we do remove the vitreous body. Vitrektomia nënkupton që ne heqim strukturën e qelshtë të syrit. Ne nuk mund të kurojmë sëmundjet e retinës pa hequr vitreusin apo xhelin që mbush hapësirën e brendshme të syrit. Which fills the inside of the eye like the air fills this room. And in what diseases we are using this parsplana vitrectomy? As I explained before, retinal detachment is one of the major indications. Përsa e përket sëmundjeve ku aplikohet kjo teknik, shkolitja retinale është një nga të parat. Pastaj retinopatia diabetike, nëse nuk trajtohet dot me injeksione apo lazer, duhet vazhduar mëtej me hemorragjit intravitreale, sëmundjet e makulës, sidomos ato që lidhen me moshën. Në këto raste krijohet një cip në sy që rrudhos retinën dhe krijon probleme me shikimin. Vitreous hemorrhage, so bleeding for a lot of courses, can be treated by vitrectomy if it is not self-diluting or absorbing. Mund ta përdorim edhe në rastet e metamorfopsisë apo të shikimit të valzuar. Other vessel diseases or retinal diseases, and then a subgroup of the whole parsplana. Një tjetër sëmundje ku mund ta përdorim është vrima makulare. Pra atëherë kur në qendër të makulës krijohet një vrim. Working of indications for this type of surgery is what we call macular pucker or epiretinal glycosis.
where a membrane Kjo është e vetmja sëmundje që kurohet me anë të kirurgjisë. Inflammations in the eye or other diseases. Shpjegim interesant lidhur me këtë lloj trajtimi, po unë kam një pyetje. Sa e suksesshme është kjo metodë dhe për më tepër, në fazën post-operatore, pra kur operacioni ka mbaruar, cilët janë ato indikatorë që garantojnë pikërisht suksesin e kësaj ndërhyrje? With regards to the success rate or the outcome of surgery, I would make the differentiation. So if you have more simple diseases, like I just recently mentioned, the macular diseases like macular pucker, epiretinal gliosis, macular hole, Për sa i përket efektshmërisë së kësaj ndërhyrje, do të bëja një diferencim. Nëse pacienti ka një sëmundje të lehtë të retinës apo është në stadiet e para të saj, atëherë rezultati është shumë i mirë. Shikimi mund të kthehet 20 me 20. So the full visual acuity after a successful surgery. Unfortunately, this is not always the case. Por nëse pacientët i drejtohen okulistit për të kryer parsplana vitrektomi në stadiet e avancuara të sëmundjes, vetë interventi mund të komplikojë situatën e saj. Profesor, për të sqaruar publikun që po na ndjek, disa nga llojet e ndërhyrjes në dëmtimet që pëson retina e syrit janë ato që quhen 20, 23G apo 25G. Cilat prej këtyre interventeve që unë sapo listova ju keni kryer dhe në qoftë se keni kryer, që sigurisht që po, sa keni kryer prej tyre? As any other field in medicine, also retina surgery is developing. And when I was trained in the early 90s in this Sigurisht se edhe në të gjitha fushat e tjera mjekësore, edhe interventi i retinës po përparon në teknologji. Standard of care. And just a very few surgeons worldwide performed at that time these kind of surgeries. Kur unë jam trajnuar për këto ndërhyrje, ai lloji 20G ishte gold standard i kësaj fushe. Instruments we are using, the incision size actually we make that we can introduce our instruments, and that was roughly. Çfarë nën kupton 20G? 20G është madhësia e instrumenteve që ne përdorim gjatë ndërhyrjes dhe madhësia e prerjes që ne bëjmë në sy gjatë kirurgjisë. Për afërsisht, kjo ndërhyrje i afrohet rreth 1 mm, pra kuptoni instrumenta që duhet të hyjnë në një vrim të syrit me madhësi 1 mm. Reducing the size of our incisions and instruments. Gjatë këtyre 25 viteve që unë jam në fushën e kirurgjisë së syrit, kam parë evoluimin e instrumentave që duhet të futen në sy. Në drejtim të madhësisë së tyre, sa më i vogël instrumenti që do të futet në sy, aq më e vogël është prerja, aq më pak hemorragji do të ketë pacienti dhe aq më i shpejt do të jetë procesi i shërimit. So there are, and also if you have more delicate instruments, as the structures we address during the surgery are extremely fine. Sometimes we peel membranes, they are just some micromillimeters thick. Then we need also equivalent instruments to that. Obviously, you would also use the proper hammer to the size of your nail as a workman. And so since 2002, there was a change in the size. Që në vitin 2004 kam filluar të përdor vitrektomin 25G, e cila është sa gjysma e prerjes që përmenda më sipër. Pra unë operoj me instrumenta që kanë një madhësi prej 0.5 mm-sh. My surgeries with instruments, they have a diameter of 0.5 mm. So the incisions are extreme. Pra kirurgjia është tërësisht e dedikuar. Këto instrumenta reduktojnë kohën e kirurgjisë, traumën operatore dhe procesi i shërimit është më i shpejtë dhe diskomforti i pacientit është minimal. Rezultati në krahasim me teknikat e tjera është më i mirë. Discomfort for our patients is reduced, and the outcome also that was proven in several studies compared to previous techniques is increased. Falenderoj doktor Shariot për bisedën mjaft interesante që na zhvilloi në. Faleminderit. Goodbye.